Përshëndetje të nderuar teleshikues të emisionit Intervist. Ne sot me kameran tonë ndodhemi në qytetin e Shkodrës, atje ku fjala me shpirt e kuarti ka rrënjë të thella. Kemi kënaqësinë që të mirëpresim një zë të veçantë të poezisë dhe gazetarisë shkodrane. Një poete që ditë i jap fjalës dritë, një gazetare që kërkon të vërtetën me aq pasion sa kërkon edhe vargun. E pranishme në shumë aktivitete letrare brenda dhe jashtë vendit, e njohur si tekstshkruese dhe si zë i lirisë moderne. Ajo sjell në çdo poezi një copës shkodre dhe një pjesë të shpirtit të saj. Sot kemi kënaqësinë që të kemi në emisionin Intervist Ariola Zadrimen, poetën, gazetaren dhe krijuesen, të cilën e shohim shpesh edhe në televizionet e tjera, e cila dëshmon se kur është puna tek fjala, ajo arrin deri tek zemra, arrin edhe më larg se gjithçka tjetër. Ariola, faleminderit që pranuat ftesën e televizionit Bojën, televizionin e të gjithë shqiptarëve në Maltezi dhe sigurisht na pritet këtu në Shkodrën e bukur. Mirë se ardhët një herë, faleminderit ju për intervistën, realisht ne jemi privilegjuar me kanë pjesë emisioneve tuaja dhe faleminderit edhe për prezantimin, ishte mbretëlans. Faleminderit. Atëherë ne kemi vendosur me stafin e emisionit të Intervist dhe me televizionin Bojën pra që her pas here të sjellim në fokus edhe artistët shkodranë mbi të gjitha, por jo vetëm në Shkodër, edhe më gjerë. Tani ne do të kthehemi pas në kohë për të bërë atë pyetjen e parë që i bëhet çdo autori, çdo krijimtarie. Kur ka filluar dashuria juaj për poezinë? Si lindi ajo ndjenjë dhe kush ishte shtysa e parë? Nëse mund të thuat kështu. Pothuajse të gjithë një pjesë e mirë e shkrimtarëve kanë filleset e tyre në bankat e shkollës. Po them pak në bankat e gjimnazeve më tepër, sa ato janë ato emocionet e parë, ato është ajo fillesa ku njeriu sprovon veten me në kohën time i thonim hartime. Pastaj ndryshuan atë u banën ese edhe krijimi ka diçka e krejtë natyrshme, por shtysat më të mira i kanë pas mësueset e letërsisë. Ishin ata që nuk më lanën me nalë, edhe pse jeta pastaj pati një revansh tjetër dhe unë nala goxha në kohë dhe mora vetin mas disa vitesh, mas një dekade prej vitesh, realisht. Cili ka qenë libri i parë që keni botuar, Ariola? Sa jam mendu, Vila, me botu një libër, sa nuk e ke idenë, edhe shpesh them sa mirë gjeta guximin, por realisht guximin nuk kam gjetë vetë. Sepse për me gjetë vetë guximin duhet me jetu ndoshta një qytet tjetër jo në Shkodër. Shkodra është qyteti që është i përballur prej artistave, unë mendoj që ata e majnë jehonën e Shkodrës nalt edhe e çojnë kudo në çdo anë kanë botë. Edhe për me botu në Shkodër, me arë si shkrimtare, si krijuese në Shkodër, që nesër me thonë poete, edhe mu dukte një guxim i marrë, kisha me thonë, si që themi ne për i Shkodër, i guxim i marrë. Ishte publicisti Josef Radi. Josef Radi në ndesha në rrjetet sociale, lexonte her pas here poezitë e mia, ai ka dhe blogun e vet Radi and Radi, sepse vjen është i biri gazetarit njoftur në nuk e kujtoj emrin e teatrit, por Radi i që kanë mi emrin dhe ideja ishte që më thot botoj poezi tuaja, mos i lën më kështu, mbasi më boton disa cikle nëpër web, qoftë jo vetëm nëpër web, po edhe në antologji të ndryshme. Edhe i thoja, nuk e di, jam pak skeptika me botu, apo jo, absolutisht thot duhet me botu, thot, sepse poezia nuk mund të mesin, thot, deri tek disa njerëz, thot edhe mos të marrin hovin edhe prej të tjerëve. Edhe ashtu e botova librin të parë në 2015 edhe jo për çudi edhe jo për inerci dhe jo për krejt diçka të natyrshme, ishte pak e qëllimshme, e titullova A ban me mlshu pak rrugë. Ishte një mundësi ndoshta ose një thirrje e brendshme jamja që në këtë aureolën e këtyre shkrimtarëve, e kësaj fushës letrare që mendoj ta kisha dhona atë vendin tem, që avash mendoj se e kam bë vendin tem. Atëherë edhe si titull i çuditshëm pak, por edhe i goditur, si u prit nga lexuesit ky libër? Realisht u prit mirë, edhe unë nuk e kisha konceptu,
as nuk e kisha prit që me u prit mirë, me pas një etje për me lexuar atë që kisha shkruar, ndonë se ishe njoftën vargjet e mia, po shëtitshi në për Facebook, në për Instagram, në për këto rrjete sociale, sepse në rrjete sociale nuk kam pushu asnjëherë, duke hell her pas here vargje në të në format e mundshme. Ideja ishte që unë nuk e kuptoja se publiku shkodran kishte dëshirë me pas edhe një libër që shfletote edhe që kishte vullën teme përsipër. Edhe kjo ishte një diçka që nuk mbani më në almam, më lem me najtë me pas guxim që me vazhdu edhe ëndrat e mia të matejshme dhe me realizu edhe ato që shumë unë tash i kam prejkë edhe i kam realizu. Shumë mirë, më vjen mirë që e dëgjoj këtë. Atëherë po për sa përket shtëpive botuese, në cilat shtëpi botuese ju punoni, pra keni kontaktet me cilën shtëpi botuese keni botuar librin tuaj të parë? Faktikisht, në 2 librat e parë janë botu në Shkodër, ne kena një shtëpi botuese, nuk më kujtohet emri, më vjen shumë keq, por e di që e kena këtu në Pedonale dhe unë tashma me zotin Meritan kam kriju edhe miqësi edhe ideja për mos me dalë për Shkodrët më dukte nuk është lokaliste, sepse librat kanë panajër si një si tjetri, edhe në panajër kanë pas po tjetër shitjet e veta, qoftë edhe kërkesat për libra, po mundësisht unë kam dërgu prap të tjerë për Shkodrat. Nërsa librin e tretë që është botu nga Bard Books në Prishtinë, në vitin 2021, mos gaboj, mos 2022, diçka e tillë, dhe është një kolan Safo që është bëj e femrave, poeteve shqiptare. Unë jam pjesë e kësaj kolane, e cila është mirëpritje, është zakonisht mirë. Edhe realisht më vjen mirë sepse libri i tretë tashmë nuk është thjesht brenda kufive shqiptar, ka përcy kufit shqiptar, edhe libri i parë. Në vitin 2018 marr një çmim që është Penna e Kristalt në Gjermani dhe atje vizitoj edhe shtëpinë e Martin Cams, atje ku ishte edhe realisht ruaj kujtime shumë bukura, qoftë të krijuar nga eventet letrare. Pra është poezia ajo që t'jep dimensione shumë mëdha. Atëherë pra deri tani keni botuar sa libra thash? Deri 3 libra janë dhe antologji pafundësisht, po diskutim. Së fundmi është botuar antologjia kjo botë shpirtërore grash dhe femrash nga shtëpia botuese Jozef, ku mban cikle për 11 poezisht shumë zanave femnore shqiptare. Atëherë Ariola, cilat janë temat që të rrasin më shumë kur ulesh për të shkruar dhe sigurisht si frymëzohesh, ku e gjen frymëzimin? Kjo kam ndryshuar shumë në vite, që nga botimi i librit parë deri në ditët e sotme, dhe nëse botimi i librit parë ka një pjesë shumë e afërt me realitetin, pa diskutim. Mundohem me kem një gru me kam tokë, një gru që e shef të vërtetën sy dhe nuk e anashkalon të vërtetën, por është një gjë që po i shmangen nga një herë, qoftë edhe problemeve politike, sepse në librin e parë kam të cekura në një thirrje ndryshe, por problemet që më shqetësojnë brenda vendit pa diskutim janë pjesë e jetës tonë përditshme. Ajo tema që nuk ik asnjëherë prej meje është amësia, i drejtohem shumë shpesh bijve të mi, 2 fëmijëve të mi, që me të cilët kam ndërtuar jetën edhe nuk më duket gjakra i të çuditshme. Dashnia në të në format e saj, po diskutim malli, dhimbja, janë tema që flejnë brenda nesh dhe zgjohen her mas herë, janë si ato thëngjitë që nuk ke nevojë të japësh shumë, po ti frysh pak lehtë dhe zgjohet edhe kapet ai zjarmi, edhe fillojmë edhe me ato ashklat të tyne krijojmë edhe poezitë edhe herë pas herët. Atëherë fëmijët i kesh me jetë, sepse unë fakti shoh shpesh edhe në rrjetet sociale dhe duket se keni një kombinim shumë perfekt. Sa të motivojnë ata për të shkruar? Sa janë krenar për ty? I lexojnë poezitë tua? Pafundësisht më ndihmojnë jashtë maset për me shkru, më frymëzojnë jashtëzakonisht shumë, i lexojnë poezitë e mia, janë të lumtur që mama i ka realizuar tashmë disa ëndra. Ka një etapë i jetës time ku unë jam dediku plotësisht fëmijëve të mi, ishte pjesa ku unë u shkputa prej tana hobeve të mia, që hobi ishte edhe letërsia. Edhe duke u shkput prej hobeve të mia, mendoj që kam bërë gjëra e duhur, sepse për me kanë nan ka kërkon një angazhim shumë serioz. Edhe një angazhim që ti duhesh realisht me kushtu shumë prej kohës tane, prej ditës tane, prej jetës tane, dhe nuk jam absolutisht e pëndume për një gjë të tillë. Që kjo shoqëni me ecë përpara ka nevojë për individ që të jenë të mirë rritur, të mirë edukuar, njerëz që janë të dejnë për me kanë njerëz për këtë shoqëni, qoftë edhe mos qoftë edhe shoqënia duhen, le të jenë shembull se duhen me kanë njerëzit e duhur.
Shumë e vërtet kjo. Atëherë Shkodra quhet ndryshe dhe djepi i kulturës. Sa të ka ndihmuar ty kjo frym për të gjetur zërin tënd poetik? Shkodra është një, ju thoni djepi i kulturës, une nuk di me çka me kërhasu, unë kisha me kërhasu me qilin e kjartë, me kratë një pulbardhën shirok që i hapë në atë lirinë e vetë, edhe fluturën e paqët, edhe e merë me atë valzimin e vetë rrugën e saj drejt ligjenit. Shkodra është një anër që ta njerëzit që jetojnë këtu nuk di pse, po ka një dashni ka që theksume, sa edhe në qovë se ikin disa ditë prej Shkodrët, kur kthehesh këtu, e ke atë zemrën e ngufën, o zotë sa më faleminderit që erdha në shtëpi. Më ka ndihmuar shumë Shkodra, më ka ndihmuar Shkodra me asetet e saj realisht, Shkodra t'i falë të tona. Shkodra është rrethuar prej maleve bukura, është rrethuar me lume, liçen, me det, me gjithçka. Shkodra është e pasun me njerëz, e pasun me asete natyrore, e pasun me një qiell bukur, e pasun me gjithçka. Edhe unë them që kjo është pasunia që ne nganjëherë vendosim perde dhe nuk e shohim, po kjo është realisht pasunia që na kena. Edhe them duhet me e rujt, me e trashëgu, me e vazhdu, qoftë me anë të fjalës, qoftë me anë të vargut, qoftë me anë të këngës, qoftë me çdo zhanër të artit, kishte kanë gjë e bukur me e rujt, me e vazhdu. Ashtu siç po e vazhdojmë. Ka një brez goxha, jena disa bashkohëse që e vazhdojmë këtë rrugën e artit, edhe vazhdojmë me dhënë Shkodrës, shumë prej vetit, edhe nuk jam hiç e planohem, duket sikur kam dhënë pak, du me dhënë prap më shumë. Shumë mirë. Atëherë nëse do të përmendje ndonjën nga autorët shkodran, autorët domethënë ato që cilët nuk jetojnë më, por kanë lënë veprat e tyre, cili do të ishte ai që ju ka motivuar më shumë? Ernest Kuliçi edhe Martin Camaj po diskutojmë gjërë fishtat e shumë tjera. Ernest Kuliçi për gegnishten e tij të qartë të pastër që na po mundohen a me ndjeka të gegnishten e tij, me anë gegnishtes edhe me përçu në Alzanin letrar në fusha të caktuar të letërsisë. Migjeni, po diskutim është koherent, mendoj që nuk ka, kam frikë se ka me kanë koherent i përjetshëm, nuk ka një kohë që ai nuk i përket. Ernest Kuliçi për mënyrën se si e ka përshkruar Shkodrën në të aspektet e tij edhe për mënyrën se sa driti ka lanë, qoftë me vargje, të iknu vajzave shkodrane, po dhe Shkodrës në mëngjese, Shkodra në darkë, Shkodra në drekë, e shumë të tjerë, ka mjaft realisht autor Shkodra, dhe nuk du me unajl vetëm tek dy, por jam gjetë në vargjet e tyne, jam gjetë është edhe Hamid Gjilbegu. E kujtoj Hamid Gjilbegun sepse jam mrekullu kur kam lexu për isparit vargjet e tija. Ne mendojmë se ata njerëzit që janë si të fortë edhe që kanë atë nuk munden me kënd brisht, por patjetër me anë pens tyne të mahnisin. Ende kanë me na mahnit edhe shumë dekada më mrapa. Atëherë ju keni marrë pjesë në shumë aktivitete letrare, si këtu në Shkodër, në Tiranë, por edhe më gjerë, cilin nga momentet ka qenë më i harrueshmi për ty si krijuese dhe nëse jeni vlerësuar me çmime? Aktivitetet nuk kanë fund. Shkodra ka aktivitete pa fund. Edhe nëse nuk jam unë një prej atyre që organizoj ose një prej pjesëmarrësve, jam një person që i ndjeki, sepse më pëlqejnë jashtëmase të tana llojet e aktiviteteve. Po së fundmi du me lanë që ka mendoj se ka me lanë shumë gjurmë në jetën time. Isha pjesë aktivitetit Zërat e Artit që bëhet nga Sabina Kodra dhe regjizori Robert Budina, që përzgjidhen disa zëra të artit në çdo qytet edhe japin rrëfimet e tyre, dham rrëfimet tek teatri Migjeni, secili u kriju një mbrëmje shumë e këndshme artistike. Mendoj që ka me kënë një aktivitet që ka me mejtë gjatë. Shikjo, për çmimet, për gjëra tjera, unë mendoj se i kam me zauru, i kam marrë. Një nër çmimet që ka me mejtë menton jetën teme që ka shënju jetën teme, është çmimi i revistës Kult Plus në Prishtinë, ka kanë 2018, ka marrë çmimin e parë. Jo rrallë herë jam vlerësu në Prishtinë, jo rrallë herë Kosova në thret edhe në manë zemër të saj. Edhe ishte një prej atyre çmimeve që më ka ndryshu kursin e jetës. Edhe unë nuk di me thonë a jam falenderuese që më kanë vlerësu me çmimin e parë, nuk di me thonë a jam mirënjohëse, po di me thonë që kanë shpëtu një shpirt edhe nuk ishte gjë e vogël kjo. Nuk e di se sa e perceptoj njerëzit këtë që them. Ajo që di unë me thonë, ishte një moment shumë deciziv, ku unë i thash vetes po, kam fjallën. Unë nuk mund me ikë sot për kësaj botë, sepse i duhem edhe botës.
Si e shikoni poezinë shqipe sot? A besoni se zëri i ri poetik po rritet në drejtimin e duhur apo ka ndryshuar paksa kohët e fundit? Le të ndryshojnë. Unë e shoh si një gjë që vjen duke u emancipu me kohën, duke lëviz me kohën. Koha po ka një revanshin e nuk mund të nalim. S'kena për të nalë ma, nuk kam mas qëllimin më të vogël për me i nalë. Brezat e ri po shkruajnë krejt në mënyrën e vetë. Absolutisht nuk kanë me kanë bashkë me ne, me stilet tona, ose me mënyrën se si na e perceptojmë shkrimin. Ata kanë mënyrët e veta që e perceptojnë, ata kanë një lidërsi që zhvillohet në brezat e ri, ndoshta për plasit e brezave do t'jenë, sepse ne bajmë si kur jena ata që ne kuptojmë shumë më mirë se ata letërsin, por ata lexojnë, ata shkruajnë mënyrën e vetë, ata kanë realitetin e vetë, ata kanë kohën e vetë. Absolutisht nuk duhet me bë krahasime. A di pse sepse ne kena me thonë gjithmonë, edhe me ne me na krahasu me ma të partë tonë, me paraarsit tonë, absolutisht nuk ngjajmë. Nuk gjajmë, janë realitetet ndryshme. Edhe ky brez që po vjen, që po shkruan, ka një krejt një stil ndryshe, ka një perceptim tjetër të letërsisë, edhe ka një mënyrë tjetër të shkruanit. Edhe mu më pëlqen realisht se, apo ta po e majnë pishtarin e nejzën. Edhe ideja është të majtë një pishtarin e nejzën. Nuk ka rëndësi forma. Forma është ajo që latohet me kohën edhe me realitetin. Por ideja është që pishtari mos të fikit asnjëherë dhe pishtari është fjala. Atëherë nga poezia, kthehemi tek gazetaria. Janë dy fusha të ndryshme, por të dyja janë të ndjeshme. Si arrin që ti koordinosh të dyja, si arrin që ti bashkosh të dyja dhe sigurisht na fol pak më shumë rreth gazetarisë e rreth punës që bën ti në televizionin e Shkodrës. Atëherë gazetaria ishte një prej ëndrrave të mia ku unë kam qenë adoleshente. Edhe unë nuk e realizova asnjëherë, po që u kthy koha dhe e gjeta kohën teme, e kapa kohën teme dhe e realizova. Për publikun, unë du të thamë që unë marroj këtë vit bachelor për gazetari, unë po e ndjek, me ato mundësit e mia, dhe kjo ishte ëndra e teme. Atëherë si e koordinoj? E kam koordinu krejt bukur. Unë drejtoj një emision që i përket letërsisë. Edhe kjo më ka bë me njoftë më shumë autor, kjo më ka bë me njoftë edhe letërsinë bashkëkohore, sepse ti je gjithmonë në hulumtim të autorëve, je në hulumtim të librave të mirë që vijnë, je në hulumtim të stileve të ndryshme që shkruajnë. Nuk e koordinoj absolutisht. Më gjen, e baj me kënaqësinë më të madhe. Nuk tham jo për asnjë gjallë, pse e gjaj vitin fundis që nuk e di a jam ul me pushu apo jam ul me fjetë, vetëm se e gjajt këputën, por është një këputje e bukur dhe një lodhje e këndshme që mu m'jep shumë energji. Në punën tënde, a të ndihmon poezia për të parë më thellë se të tjerët, më ndjeshëm? Të shion menoj se puna më ka ndihmu për me pa më thellë tek realiteti, për me pa me një sy më kritik realitetin. Poezia është ajo pjesa që tashmë unë tham e kam një thesar dhe e ruaj shumë fort atë thesarin, sepse poezia është diçka shumë e lartë, është elitare. Ndërsa puna e gazetarisë, po të him nga gazetaria investigative, ne do shohim shumë çka nuk na pëlqen. Edhe ajo çka nuk na pëlqen, jo se na bën komfort ose na bën me jetu komod, na krijon ato ankthet tona, ato trishtimet tona, sepse dona që të lulëzojnë ky vend. Jena shumë vend i vogël për mos me lulëzu. Edhe jeta shumë e shkurt për me elan me kalu, pa këtë Shkodrën të lulëzu, të flakëru, thëmë. Të kthehemi edhe një herë tek poezia, tek vargjet. A të ndodh shpesh që të lexosh dhe të rilexosh poezitë tua dhe të thuash se këtë poezi mund ta kisha bërë akoma më mirë, apo nuk i kthehesh kësaj pune, por vazhdon me poezi dhe krijimtari të tjera? Nuk më ndodh për me i kthy për me e ba ma mirë. Pse? Sepse unë e kam konceptin që në një kohë të caktuar kam pas një ndjenjë të caktuar dhe një perceptim të caktuar. Ama ajo që kam ndodh është se së fundmi jam pjesë me tekste tek Festivali Lulebor në Shkodër, ku të gjitha herë që kam qenë pjesëtar jam vlerësuar me çmimet ndryshme. Është vlerësu këngëtari me tekstin e këngës që ju kam vënë edhe e kena kompozu bashkë të tili në mënyrën e vet. Ideja është kjo që aty i kthehen për me kombinu muziken me vargun edhe qoftë edhe me zanin e këngëtarit që e këndon. Edhe kjo është vetëm kohë që unë i kthehem aty që shkruaj. Për ndrysh të tjerave nuk i kthehem. Nuk i kthehem sepse them që unë e kam menduar shumë mirë para se sa me shkru, edhe kur e kam hell të mbarume, e kam jo vetëm redaktu, por reduktu e thuktu e shumë çka tjetër. Realisht i kam bërë të gjitha dhe ma beso që nuk ka një kritike më të fortë ndaj meje se sa une. Jam shumë e vështirë me veten, jam shumë kritikuese ndaj vetes, por jo dyshuese.
kur e mbaroj e përfundoj. Kështu jam edhe në jetën e përditshme. Një projekt që marr përsipër e kryj. Çka do që të marr përsipër du që ta përfundoj, pastaj edhe ta përfundoj shumë mirë. I dedikohem me mishë me shpirt. Edhe vargjet kur i nxjarri prej vetit i kam shumë thella. Nuk mund të zjarri nga vetja gjana si përfaqësore. Nuk jam si përfaqësore. As du me kanë këtë jetë si përfaqësore. Atëherë, ju shkruani natyrshëm apo keni një rutinë të shkruarit ku thua që sot do shkruaj sepse erdhi koha për të shkruar diçka? Absolutisht jo. Apo frymëzoni kudo që jeni, mundoni që të bani shënime? Frymëzohem, majnë shënime, qofshin dy vargje, qof një strof, qof një poezi e tonë, ka momente caktume. Edhe në sfond në kena Adele. Adele është një për aty në këngëtarëve që unë e adhuroj realisht edhe jo rrallë herë unë kam shkru për i këngëve të saj. Është e fuqishme si femën, po këngët i ka të bërishtë edhe të bukra. Natyra më frymëzon jashtë maset, liçeni i Shkodrës është një frymëzim. Por mu kisha me thani çmenon, është një dashnie e jashtëzakonshme. E adhuroj zhurmën e valve që vinë drejt bregut, adhuroj pulbardhat që e mushin liçenin, na i thojmë edhe grishlat. Edhe është ajo ideja që adhuroj shumë çka gjana në Shirok. Edhe mund them që prandaj them që Shkodra është bekim, sepse na jena të bekuar me këtë tokë, me këto asete që ka kjo vend, prandaj arti vjen në ne si frymëzim, se duhet të shpërthejnë dikon ky rrëfim për me tregu botë se kush është ky qytet. Ke shumë të drejtë në fakt, është e vërtetë që çdo kënd në Shkodër të frymëzon, duke filluar edhe këtu në pedonale ku ndodhemi tani. Absolutisht. Atëherë përveç poezisë, a keni menduar të shkruani edhe romane apo diçka tjetër? Kjo është një pyetje që unë ja drejtoj vetit tashmë, domethënë një nga gjërat që kam dëshnime. Dëshirën e kam shumë madhe realisht për me shkruar në prozë, sepse unë kam edhe çka me kallëzu për me shkruar në prozë. Në prozë nuk duhet me shkruar thjesht se të vjen dëshira për me shkruar një prozë. Unë mendoj që njeriu duhet me rrëfy. Edhe kur ti rrëfen duhesh me kenë krejt i qartë që ajo që kemi rrëfy ka me kenë një diçka që njerëzve ju duhet, qof si mesazh, qof me kuptu se jeta nuk është ajo fusha me lule që ne e shohim prej përjashta, ose prej fasadeve, ose prej vitrinave. Jeta është shumë më e thellë, jeta është shumë më e brisht, jeta është ajo gjëja që ka një moment caktuar që ti thu a kam nerin me pas edhe një ditë tjetër, a e kam fatin me pas edhe një ditë tjetër. Edhe na është gjaja ma e çuditshme që ndodh me njerëzit. Nuk e mendojnë asnjëherë këtë, që sa me fatina që u zgjumë sot. Unë kam marrë tashmë, ndoshta vjen si shkasi aty në ngjarje që kanë kaluar në jetën time. Por çdo ditë që mëngjes që hapi sy them faleminderit sot. Edhe jo vetëm për vete, po për shumë njerëz që i du me zemër, them faleminderit Zotit në një janë mirë dhe ta jetojnë edhe sot. Jena shumë e fat që na është dhënë drejta me jetu, nëse kena kërku, askur kena lënë, por tash me ngolm ne duhet me ditë me jetu, edhe me thanë me kanë mirënjohësa ndaj Zotit, edhe me kanë mirënjohësa, edhe ndaj vetit që marrim kurajo me jetu ditë të tjera. Shumë mirë, tani të flasim pak edhe për aktivitetet të cilat priten që të zhvillohen së shpejti, besoj këtu në Shkodër, por jo vetëm, çfarë aktivitetesh do të merrni pjesë, për cilat janë ato aktivitetet në të cilat je përfshirë, mund të marrësh pjesë si këtu, ndoshta edhe për rastin e 28 nëntorit ose edhe për vitin e ri, diçka që keni organizuar. Atëherë, ka qenë muaj tetor dhe muaj dhjetor, një prej muajve ose dy prej muajve që absolutisht janë të dendur me aktivitete dhe Biblioteka Marin Barleti nuk e dija ka javë që nuk ofron aktivitete. Aty janë pjesëmarrëse e jashtëzakonshme, i ndjeku të gjitha aktivitetet që bëhen në Shkodër. I ndjeku të shoqatave që bëhen në emën të grus, gjithçka aktivitet që janë pjesë e aktiviteteve. Unë nuk mundem me thënë 1, 2, 3. Ata organizohen, ata ndoshta edhe pa mendon shumë gjatë më herët në kohë, vinë shumë shpejt edhe mendimin e secilit prej nesh organizohen. Së shpejti do të kena çmimin Koliçi në Bibliotekën Marin Barleti. Së shpejti kena një ekspozitë që bashkë me miken teme Josefina Delia do hapet në sensibilizimin kundër dhunës ndaj grus, prapë në Bibliotekën Marin Barleti. Jo më larg se dje isha një pjesë të teatrit me Gjeni ku ndodhen çat mallën Ilva Mula. Kam qenë pjesë e Zërave të Artit, kam qenë pjesë e Luleborës. Nuk di çfarë të them, vitin tjetër do të fillojnë prapë, fillon muaji i poezisë marsi, do të jenë festivalet që organizojnë biblioteka, po nuk mund t'i them ma përpara se çka mund të ndodhë në të ardhmen. Absolutisht mundohem që me kenë pjesëmarrëse, edhe thjesht jo pjesëmarrëse me një gjë, po me kenë
ai njeriu që është një llim që ato të ecin sa më bukur edhe që të shkojnë sa më mirë. Kjo është më tepër. Plus që kemi aktivitete që presin për vitin tjetër tashmë, se jemi në fund vit, dhe për vitin tjetër në bibliotekë do të realizohen shumë festivale. Ata janë të planifikuar që shmë përpara. Bashkë me drejtoreshën Ledia Dushi, mendojmë që t'i vazhdojmë ato synimet tonet, me ato mundësit që kena dhe pse ja të thurojmë momentet bukra njerëzve, me ndjek rrugën e artit është një në rrugë më të bukra, absolutisht po. Atëherë përpara se ta mbyllim, unë kam edhe një pyetje. Si e shet ti Ariola interesin e të rinjve për të lexuar? Ti vetë si një autore me eksperiencë, por edhe si një grua që lexon shumë, a mendon se të rinjt janë të interesuar të lexojnë kryesisht librat fizik, pra se sigurisht teknologjia ka bërë punën e vet, por si të duken të rinjt në Shkodër? A lexojnë ata? Atëherë, kam pas fatin me ndjek prej afër një teatër poetik që u zhvillu në Universitetin e Shkodrës, u bë nga studentat, i prirën nga pedagogu Gzim Puka dhe nga artisti mirënjohur Astrid Fani, cilin unë i përshëndes të dy, dhe pra janë studenta, ta lexojnë. Ata sollën teatër Arshipipën, ata sollën Migjenin, ata sollën Martin Camaj, sollën shumë çka në teatër dhe sollën pjesë të goditura, sollën pjesë të harruara me interpretim edhe me shka tjetër. Dhe me thonë, për me ardhur deri te ky interpretim i jashtëzakonshëm, kurrë një sukses shumë të madh ai teatër poetik, për me ardhur deri këtu ata do të lexonin, ata do të mbanin mend, përmendesh, do të jepnin edhe ngjyrimin emocional vargjeve. Do me thonë, ka të rinj që lexojnë me klasicizëm, në sensin klasik të letërsisë. Ama, ka të rinj që lexojnë nëpërmjet rrjeteve sociale, ka të rinj që nuk lexojnë. Mendoj se letërsia nuk është ndoshta ajo fusha ku ti ke me prit turma. Unë mendoj se ka një lloj elitet, edhe nuk e them me mburrje këtë gjë, do të kisha dashur të lexonin më tepër, por prandaj thash që po ndryshon formë, po ndryshon stili. Lexohet me rrjete sociale, lexohet me notebook, lexohet me iPad, me shumë çka tjetër, edhe e gjehet një mënyrë për mu lexu. Ajo që kam vurejs fundmi, është se ata lexojnë gjuhë të huaj më shumë se sa në gjuhë shqipe, kjo më shqetëson. Sepse gjuha po nuk u lexu, po nuk u kultivu, ajo nuk zhvillohet. Edhe na kena nevojë që të rinjt lexojnë shqip, qoftë shqipen e vjetër, qoftë shqipen që tashmë është bashkohore nëpër librat tonë standard ose geknisht, nuk ka rëndësi absolutisht dialektin e cili lexohet. Ideja është që të japim një mundësi shqipes, qoftë nëpër rrjete sociale, por qoftë edhe nëpër libra, edhe të kultivohet, sepse brezat kanë nevojë për kultivimin e gjuhës. Mënyra më e bukur e të kenonit me njëri tjetrin është komunikimi, dhe komunikimi don një kultivim të mjaftueshëm për me pas sa më të bukur. Unë mendoj që këta brezat kanë nevojë me kanë sa më komunikativi. I shef që pëlqen show në mënyra të ndryshme. Ama për me kanë show man ose show girl, duhet me pas gjuhën, elementin e parë tonin. Po e flas pak në gjuhën e tyne për me i bë me kuptu se sa i rëndësishëm është libri. Atëherë unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e kësaj interviste, vërtet ishte kënaqësi për mua të të intervistoja edhe ishte një bisedë shumë e sinqertë, gjithashtu të uroj shumë suksese në karrierën tënde, jo vetëm si poete, por edhe si gazetare, jetë gjatësi dhe shëndet. Faleminderit shumë. Ju faleminderit ju dhe ju uroj shumë suksese, me të vërtetë emisioni veçantë. Poezia shqipe mbetet një pasuri e çmuar, një dritë që na kujton se identiteti ynë kulturor jeton përmes fjalës. Shikues të nderuar, faleminderit edhe ju që na ndoqët, së bashku ritakohemi në emisionet e radhës.